Publiciteti dhe tani do të lidhemi me një vajzë shumë interesante që në fakt bën video shumë të bukura në TikTok bashkë me gjyshen e saj. Në fakt me gjyshen e saj kanë folur për komunikimin që ka pasur me bashortin e saj. Do ta kemi Elena Katro nga Gjermania. E përshëndes Elena? Përshëndet, jemi mbrëma. Përshëndet nga Tirana e Dashut. Falenderoj që e sot me ne. Uroj të jesh mirë. Elena, me njerë do futem në temë, sepse ne kemi par video të TikTokut shumë të bukura që bën me gjyshën tënde. Ne kemi par shumë me njerëz që përdorin në thojza, aktrojnë bashkë me gjyshërit e tyre. Më trego pak si lindi kjo ide për ty. Ishte një lloj strategjie, ishte një lloj dëshire? Jo, strategji nuk ishe fare. Ideja ishe që në fakt në këto video t'i bëra për vetën time, për mamin, për tezet. Kështu, veç si kujtime, do me thënë. Edhe, pastaj, doja t'ja tregoja shoku tim, që ai nuk flet shqip, se ne banojmë në Gjermani, është Gjerman. Edhe, kështu, lindi kjo ideja që i përktheva në Gjermanisht, edhe që të shikonte edhe shoqeria, i futa në TikTok, edhe u bë virale, do me thënë, pa plan, nuk e kisha, do me thënë, në plan të bësh, ashtu. Si ka qenë në video e parë, se gjysha është 90 vjeç, apo jo? Gati, si vjeti mbush 90 vjeç. Si vjeti mbush 90 vjeç. Tani, çfarë ndodhi me videon e parë? Çfarë ndodhi me videon e parë? Si ka qenë video e parë që u bë viral? Video e parë ishte kur po flisnim për temën, domethënë për vdekjen. Se tani nana është e vjetër normal dhe doja të dija domethënë si ajo mendon për vdekjen. Këto janë teme domethënë që janë të jetës, nuk çdo njeri do vdesi një ditë, edhe kisha hallë se mos nosha kishe frikë, edhe doja që po të thoshe që unë kam frikë të vdes, t'ja mirja qik frikën, do me thënë, edhe kështu filloj muhabeti, kjo ishe video e parë që bëm. Më pas si vijuan, më pas se gjysha nuk besoj se e ka kuptuar çfarë është TikTok-u, ja ke shpeguar, fillimisht? Gjysha e di qa është Facebook, atë e kam pësuar para një 10 vitesh, edhe i themi që është një gjë tjilë si Facebook, vetëm që futen më shumë video. Po ajo gjithmonë thot Facebook, Facebook. Gjithmonë thot Facebook edhe për TikTok-un, du më thënë. Po. Atëre, Gjysha Gjevrije e ka emrin. Po, Gjigje. Si e thërët? Gjigje, në Gjigje. Gjigje. Më tregu pak tani çfarë temash flisni zakonisht këto videot për komunikimin me bashortin e saj. Më tregu pak më shumë. Do më thënë, flasim për gjëra të ndryshme, për shambull, në njëherë e pjës për jetën e vetë, si e ka kaluar me gjyshin, ose e kam pjëtur ke pas në një dashnor, kur ke qenë me re, dhe më tregon të këshu të sa gjëra, do më thënë, çfarë të ka thënë? Shumë më kishe të reguar një histori që ka pas një qunë që i donë të t'jep të dardha. Po ajo ja hodhi para këndëve dhe ta ikë me ato dardhat. Se ashtu ishe koha atere. Për ne sot është një gjë, do me thënë, nuk e do të shikë si dashnor ndoshta. Flasim për shumë, ajo më pjoti mua pse unë nuk hajmish, se unë s'hajmish, jam vegetariane. Edhe veç ja shpjegova për shumë që do me thënë kjo edhe nënja është në 10 vjeqe, po kështu me mëndje është shumë open-minded, dhe nuk është një njëri që i debon gjëra, do më thënë, është gjithmonë... Po, pra, kur i theti që unë nuk hamish, si reagoj ajo? Urdra? Kur i theti që unë nuk hamish, për shumë, si reagoj? Në fillim, nuk e kupton të, thosht që po, më tha bile, pse asë mishin e pulës nuk e hante, ta që një në ne dhe pula mishësh. Edhe, ja shpjegova një qikë, edhe, sikur, në me thënë, filloj të mendoesh, nuk është një njëri që thot për të gjitha jo, po është, edhe pse është naj që moshtë madhe, do të mësoj gjërat e reja dhe shumë e hapur për different opinions. Nuk gjukon, pra është hapur mbi mendimet e ndryshme, kuptova, shumë e bukur. Ka pasu në një histori që të ka ngelur mëndja nga këto histori që të ka treguar gjysha dhe që i ke nxjerë në TikTok? Do me thënë, historia me bukur është ajo që shme ka treguar për gjyshin normalisht. Është një video shumë emocionale edhe tregon, do me thëmë, për bashkë jetesën, si kanë jetuar bashkë, ata të dy që a i thoshtë gjithmonë,
o bukuroshe kur vinte na puna, i thoshte o bukuroshe ku je, edhe thoshte që kjo dashuria ndërmjet atyreve ka qenë një dashuri shumë e paharrueshme dhe ata janë martuar shumë të vegjël, nënja ka qenë 16 vjeçe, edhe domethënë kanë qenë bashkë deri në fund, derisa vdiq gjyshi, edhe është një histori shumë e bukur se unë shikoj kështu si nuk e di si thuhet në shqip, si role model, you know? Një model për ta ndjekur. Po. Ai kuptoj. Më trego pak edhe për një koment nga këngëtarja e famshme Loredana. Keni marrë një koment nga ajo, më duket? Kemi marrë ca komente, jo vetëm një, dhe Bilena ka bërë edhe follow para një dy javësh, më duket. Ajo, si i rat në sy. Ne nuk kemi komunikuar privat, edhe pse unë për shkak mund t'i shkruaj në chat, se tani jemi friends, po dua ta bezdis. Kështu që kemi komunikuar vetëm nëpër komentare, edhe ka shkruajtur gjithmonë sa nën e mirë, bej të fala, ma hengësha zemrën e këto gjera, do me thënë. Po. Pra e ka pëlqyer nënën. Do një moment që nëna nuk ka dashur të filmohet, ka pasur, apo nuk bën kundërshtime? Jo, asajt i pëlqen. I pëlqen, ha? I pëlqen, edhe pse thot gjithmonë, të keqe nëna, ty nuk do ta prish qefin, po në fakt edhe i pëlqen një qik. I pëlqen, e ka kuptuar që tashmë është bërë edhe famshme në base. Po, ka kuptuar. Nëna është në Shqipëri, ti je në Gjermani, të merë mali besoj, si e përballon ajo këtë distancë? Flisni shpesh? Po, do më thënë, distanca shumë e madhe, edhe unë provoj t'i ki minimum njëherë në vit t'a vizitoj, edhe në njëherë flasim, do më thënë, edhe në telefon normal, kështu. Edhe në njëherë, për shumë, kur është në një kushurire, ose në një teze, flasim kështu me Skype, edhe, po, merë shumë madhe për nënë. Para se ta mbyllim, Elina, e shumë e rëndësishme që t'japi një mesazh, sidomos për gjyshrit. Çfarë i themi sot? Patjetër kujdesi, vëmendja, duhet t'i gëzojmë sa i kemi pranë nesh, patjetër. Po ti çfarë thua? Çfarë i thua njerëzve? Po, unë them që është shumë e rëndësishme që jo vetëm të flasësh, po edhe të dëgjosh. Se, do me thënë, pleqt janë shumë herë, do me thënë, vetën edhe duan që edhe njëri të dëgjoj edhe duan edhe ata të ndjen si kur edhe ata mundën të namësojnë neve në një gjë. Edhe duhet të ndjen të nidi. Që është i dobishëm. Pra që dikush ka nevoj për atë? Po. Ok, e kuptova. Pra ti jemi sa ma afer tyre dhe pa tjetë të komunikoj me ta. Ndërkot ti bën video shumë bukra dhe uroj që të kesh mundësi të bësh sa më shumë video me gjyshën tënde dhe ta gëzosh sa ta kesh pranteje. Ndërkot falenderoj shumë Elena për këto lidhje që patëm, presim video në radhës tani. Mirupafshim. Të përshëndes, faleminderit, mirupafshim. Faleminderit, mirupafshim. Shkëputemi në pak minuta publicitet, rikthehemi pas pak në pjesën e tretë.